Momordika, mrekullia e pjeprit të hidhur. Kjo është tema që do të diskutojmë sot me nutricionisten Hyrida Basha. Mban në duar një thesar i cili ndikon kaq shumë në shëndetin ton. Përshëndetje Bruna, përshëndetje të gjithë shikuesve. Sot do të sjellim prej nerancit Momordika. Në fakt e di që është e panjohur, shumë prej nesh nuk e mund ta imagjinojnë dot që ekziston një pjepër që mund të ketë një shije të hidhur. Kurioziteti im i parë kur dëgjova për Momordikën, ky ishte, a ka edhe pjepër të hidhur? Në të gjithë varietetet që pjepri ka, sigurisht që ekziston dhe Momordika që është me shije të hidhur dhe është një ndër zgjedhjet dhe zgjidhjet më të mira të njëkësisë alternative, por nga ana tjetër dhe të gjithë farmaceutikës që merret me ekstraktimin apo marrjen e elementeve të caktuar nga ushqimet për t'i kthyer në medikamente pastaj për të trajtuar problematika shëndetësore. Kështu që Momordika, sa mirë nëse merret në formën e vetme natyrale, nëpërmjet kapsulave në formë xheli apo nëpërmjet frutit ashtu siç është, duke e kombinuar këtë edhe me produkte të tjera. Ajo çfarë ne dëgjojmë shpesh gjatë ditës është ndihem e fryrë pasi konsumoj ushqim, ndihem e fryrë gjatë gjithë ditës, ha shumë pak por përsëri fryem. Këto janë disa nga temat apo nga shqetësimet e pyetjet që i drejtohen më shumë një profesioniste e një nutricioniste. Ndoshta jo të gjithë duan që të nisin një regjim ushqimor sepse nuk konsumojnë vaktet siç duhet apo sepse janë me tepri të kilogramve apo në munges të tyre, por pikërisht prej kësaj fryrje që mund të kenë në organizëm. Patjetër nuk vjen vetëm prej një shkaku, patjetër mund të kemi një lloj mos tolerimi të ndonjë elementi të caktuar ushqimor, mund të kemi probleme sepse konsumojmë laktozën dhe jemi intolerant ndaj saj e të tjera etj. Etj. Por ka individë të cilët krijojnë spazma të ndonjëherë të shoqëruara me dhimbje, janë këto ngërçet që zakonisht i themi në zor dhe Momordika në këtë rast është një element ndihmues duke bashkëshoqëruar dhe me produkte të tjera, por duke marrë dhe në formën e kapsulave që un kam në dorë, dy herë në ditë Momordika do të bënte një lehtësim, pra është një antispazmatik shumë i mirë sa i takon zorrëve dhe të gjitha çrregullimeve të tjera që mund të ndikojnë në zorr. Po dy herë në ditë për sa kohë? Për një kohë rreth 30 ditë, pra për një muaj. Rresht, sigurisht që individi nëse shëh lehtësi apo ka nevojën për ta përsëritur si trajtim, sigurisht që mund ta marr, duke qenë një supliment. Mund ta përsërisë më një herë apo duhet të bëj disa kohë, disa muaj pushim dhe pastaj të rikthehet? Në këtë rast mund ta përdori rresht, pra disa muaj rresht, sepse absolutisht nuk ka asnjë problem, përkundrazi brenda kapsulave të xhelit që përmban Momordika në këtë paketim, patjetër ndodhen edhe gërcinë e gamboxhja që ne e kemi quajtur edhe si një ndihmës shumë e madhe e djegjes së diamit. Që do të thotë, vërtet gërcinë e gamboxhja nuk shkon te qeliza diamore për të djegur ato, por që ndihmon të gjitha reakcionet apo kombinimet të duhura të reakcioneve metabolike për të ndihmuar dhe për të nxitur dhe për të përshpejtuar rënien në peshë. Kështu që përfshir këtu edhe Gimenia silvestre që është bima e mrekullisë, patjetër do të kishim marrë një tërësi elementësh ushqyes në të njëjtën kohë, por edhe ndihmues të organizmit. E nisa me zorrën për të ripërsëritur edhe një herë që rëndësia më e madhe gjithë organizmit ton qëndron aty, dhe nëse një zorrë nuk është e shëndetshme dhe e qetë, pa diskutim nuk mund të bëjë dot përfitjen apo përfitjen e elementëve të duhur dhe eliminimin e elementëve të padëshirueshëm në organizëm. Pra, e veçanta e këtyre kapsulave është se nuk kanë vetëm ekstraktin e Momordikës. Por edhe të produkteve të tjera të cilat janë të mrekullueshme gjithashtu, kjo për ta fuqizuar maksimalisht edhe për të dhënë këtë efekt që kaq shumë e dëshirojmë. Le të tregojmë atëherë se cilat janë vlerat, cila është fuqia e Momordikës. Një ndër fuqit më të mëdha të Momordikës për të cilën edhe është shumë e dëgjuar, është fakti që është një shkatërrues i sheqerit. Që do të thotë? Të gjithë individët që kanë probleme me diabetin apo kanë tendencën për të pasur sheqerin esëll të lartë, apo hemoglobinën e glukozuar të lartë në tremujor, Momordika është një element, jo medikament, i cili ndihmon në neutralizimin dhe në rregullimin e sheqerit në gjak. Pra në një farë formë është një aleat shumë i mirë i personave që kanë tendencën të jenë diabetik apo janë tashmë diabetik. Në këtë rast duhet ta këshilloj mjeku apo mund ta marrin edhe vet ato që na dëgjojnë, na shohin në këtë moment dhe kanë këtë tendencën e sheqerit në gjak mbi normë? Atëherë nëse flasim për personat që janë prediabetik, që ende nuk kanë kaluar në fazën diabetike, pra nëse hemoglobina e tyre glukozuar nuk e ka kaluar 7 apo 8, atëherë ne në këtë rast mund ta përdorim fare lehtë edhe pa konsultën e mjekut. Por nëse shkojmë tek mjeku dhe kemi arritur në fazën që duhet të marrim një medikament
jashtë dietoterapisë, i duhet thënë mjekut që marrim edhe këtë. Sepse çdo gjurmë, çdo element që ne konsumojmë në organizmin ton, qoftë ushqimor, qoftë suplement, patjetër që mund të krijojë një lloj interference me medikamentet që mjeku do të na japë. Ndaj është shumë e këshillueshme që individi ta referoj tek mjeku çfarë regjimi ushqimor është duke ndjekur dhe çfarë suplemente të tjera është duke marr. Sikundër thash, ekziston një interferencë ndërmjet suplementeve, vitaminave, mineraleve, kështu që prandaj duhet thënë me patjetër që jemi duke marr dhe mamordika në këtë rast. Nga ana tjetër, është një lecues shumë i mirë i psoriazës, është një ndër sëmundjet më problematike dhe më të përhapura të lëkurës, që patjetër me elemente të tjerë ushqyese që ndihmojnë detoksifikimin e lëkurës apo gjithë organizmit në përgjithësi, edhe mamordika ka një rol veçantë në këtë situatë, në këtë problematikë. Ndaj është shumë e rëndësishme që individet që kanë probleme të lëkurës pas vizitës të dermatologu dhe ekzaminimit të tyre me psoriazis, është mirë që të marrin suplementet e mamordikës. Por ndërkohë, për të gjithë individet që kanë probleme me gjakun, po këtu jemi duke folur për tumorin ose leucemin. Kur flasim për leucemin akute, pastaj kuptohet ka mënyra të tjera, ka trajtime të tjera etj. Me radhë, por gjithsesi një ndihmës shumë e mirë do të ishte edhe mamordika. Dhe kur flasim për tumore, kryesisht ato të gjirit tek femrat, përsëri do ta sugjeroni mamordikën sepse thash edhe një herë, sidomos i kombinuar dhe abinuar me këto dy elemente të tjerë që unë përmenda, i jep edhe më shumë vlera dhe fuqi antioksiduese. Ndërkohë përmbrande ekstrakte të boronicës, e cila njihet për fuqitë e veta antioksiduese, madje nëse ne i referohemi 10 ushqimeve më të fuqishme sa i takon orak, që unë do ta shpjegoj pak më vonë çfarë është, boronica është zëvendin e 4-të në listë, pra në top listën e 10, që do të thotë në çdo suplement apo në çdo moment që ne dëshirojmë të shtojmë boronicën në vaktin ton, apo në mënyrën që e marr apo në formën e suplementeve, nuk bëjmë asnjëherë gabim për jashtoj individët që kanë një lloj, po themi, alergjie ushqimore ndaj problemeve, ndaj më falni frutave të pyllit, që futet edhe boronica. Kështu që persona që vojnë nga tumorët, si kundër thash, leucemia, tumori stomakut, tumori gjirit tek femrat, pa tjetër kanë një alat shumë të mirë marrjen e mamordikës, si kundër thash, me 2 kapsula në ditë. Ka një moment të caktuar kur mund të merret apo se zakonisht kur sugjerohen suplemente të caktuara profesionistët këshillojnë që të jetë larg vakteve. Po, në këtë rast, nuk ekziston një rregull i caktuar që do të thotë duke qenë një suplement i përbërë nga elementë të tillë, mund të merret në cilin do vakt të ditës. Gjithsesi e mira është që të shoqërohet mbas ushqimit, por me sasi të tepërta të ujit. Duke qenë që përmban elementë të tretshëm në ujë, sigurisht mungesa e ujit në organizëm do të bënte pamundur tretjen e tyre dhe pastaj edhe pengese në përthithje. Kështu që për këtë është e rëndësishme që të shoqërohet ose me një lëng frutash, është një alternativë shumë e mirë marrja e lëngut të frutave apo e kapsulave në këtë formë. Duke qenë gelatinore, patjetër ka aftësi të tretet lehtë në organizëm dhe në stomak dhe përthithet po ashtu lehtë, por nëse shoqërohet me elementë që ndihmojnë përthithjen, patjetër që bëhet edhe më efektive, le ta quajmë. Duke patur kaq shumë efekte dhe dobi shëndetësore, gjendet vetëm në dyqanet në Ranzi apo edhe në farmaci? Pa tjetër që po, është një ndër ekskluzivitetet që në Ranzi ka, është linja me Digrum, që jo vetëm mamordikën, por edhe mumio që folu merë në kaluar, apo imunosanin që kemi folu shumë herë, janë një linjë e tërë gelen aktiv, gjithashtu që ishte kolagjeni hidrolizuar, është një linjë e tërë e cila kujdeset totalisht për shëndetin ton, dhe pa tjetër për sëmundje të rëndësishme. Edhe po ashtu nuk mund të linim pa përmendur edhe për mamordikën, faktin që është një alat shumë mirë individve që bëjnë aktivitet fizik, sepse sikundër thash tërësia e antioksidantëve patjetër ndihmon në shkarkimin dhe largimin e radikalëve të lirë, por nga ana tjetër dhe mundësin ose paksimin, reduktimin e aftësisë së organizmit për të oksiduar LDL-n, pra kolesterolin i keq, me pak fjalë për ta reduktuar atë dhe për ta ulur në vlera. Sigurisht që kolesteroli i keq rritet ose disbalancohet për arsye të veçanta, por një ndër arsyet është patjetër edhe konsumi i ushqimeve të gabuara ose mënyra se si ne ushqemi, se ndoshta shumë individ thonë, por unë i përdor dhe farat qia, por unë e përdor edhe këtë edhe atë, por mënyra se si e përdorim, koha kur e përdorim, mos ruajtja e një orari apo një regjimi të caktuar, pa diskutim që do të ndikonte në mbivendosje, le ta quajmë, apo në le të themi në mos lejimin e përthithjes së duhur të këtyre elementëve. Pak më përpara fola për orak, që është aftësia që ka një element në varësi të antioksidantëve
partizanëve që ka për të larguar ose për të neutralizuar radikalet e lirë. Çfarë do të thotë? Ne gjithmonë themi që nga metabolizimi i një procesi të caktuar, i një elementi të caktuar, i një ushqyesi të caktuar, gjithmonë dalin ato radikalet e lira ose toksik, elementët toksik. Çdo ushqim, nëse përmban antioksidant, ka një vlerë të caktuar ose një njësi matëse që quhet kjo ORAC dhe në varësi të vlerës antioksidantëve dhe fuqisë së tyre, vlerësohet me një vlerë të caktuar. Pra me një shifër, me një vlerë të caktuar, sa më i lartë numri i ORAC, aq më i fuqishëm dhe potencial është janë antioksidantët në ato ushqim. Bukur, dhe në këtë mënyrë ne kuptuam se ku gjendet e renditur boronica. Jemi me fat që edhe në tokën tonë prodhohen boronica të shkëlqyera, kështu që duhet t'i bëjmë pjesë të domosdoshme, të rëndësishme të regjimit ton ushqimor, por kultivohet edhe në Shqipëri më mordika? Po, patjetër që po, kuptohet ata që e kultivojnë kanë kujdesin e veçantë sepse është një bim që kërkon një kujdes tjetër, ndryshe nga varieteti tjetër i pjeprit që zakonisht ne konsumojmë, por jo të gjithë kemi mundësinë për ta pasur, jo të gjithë kemi mundësinë për të shkuar ta marrë, që kështu marrja e kapsulave na shkurton edhe kohën, edhe kemi më të lehtë për ta konsumuar në shtëpi, por patjetër që ekziston edhe në tokat shqiptare. Ajo çfarë bën të veçantë linjën me digrun është fakti që është kujdesur për të gjithë individet që kanë probleme me intolerancat. Pa dashur të abuzojmë pak me termin intoleranca, sepse kohëve të fundit kemi vënë re që po dëgjojmë intolerancat të çuditshme, ndërkohë që ekzistojnë vetëm 5, po ndoshta e lëm për një temë tjetër këtë, dhe dy nga këto 5 është gluteni edhe laktoza. Edhe individet të cilët kanë një mungesë të një enzime të caktuar, në rastin e laktozës, mungesë të laktazës, atëherë çfarë do të ndodhë? Do ndodhë që këta individ nuk arrin dot ta përthithin, por e eliminojnë këtë lloj sheqeri të qumshtit. Pra këta individ që kanë probleme me laktozën edhe me gluteni, që mund të jetë një ndjeshmëri apo ndoshta edhe sëmundja celiakisë, atëherë e kanë fare të lehtë për ta marrë mordikën sepse është laktoz free dhe gluten free. Kështu që është menduar që dhe individ me specifika të veçanta mund të jenë të shëndetshëm duke konsumuar tableta apo kapsula gelatinore sikundër është mordika. Momordika, një produkt që i përgjigjet shumë problematikave shëndetësore, por edhe personat të cilët janë plotësisht të shëndetshëm, mund ta konsumojnë atë për të vijuar një regjim të mirë edhe të kompletuar e për të marrë ato elemente të cilat ne nuk i marrim dot përmes ushqyerjes gjatë ditës. Hyrida, faleminderit shumë për informacionin. Gjithmonë me shumë kuriozitet, gjithmonë na pasuron e na tregon se ja këtu fare pranë kemi produkte, suplemente të cilat na ndryshojnë jetën sepse na rrisin cilësinë e saj. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Vazhdim të mrekullueshëm të ditës. Mirupafshim. Faleminderit.